E djela 29 prillit mbles në Tiranë kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. Pas akuzave të forta dhe debateve në distancë nga kritikët e Lulzim Bashës, ky kuvend u pasi rruga më e mirë për jafrimin e të larguarve dhe bashkimin e të djathtës. Çka është kërkuar më së njëherë nga ish-kryetari Berisha dhe jo pak herë është artikuluar edhe nga vetë Lulzim Basha. Por mbledhja një javë më parë e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, edhe poshtë propozimeve të kritikëve dhe vendimi për të përfshirë në kuvendin e 29 prillit vetëm ndryshimet statutore dhe jo një kuvend zgjedhor, ringriti akuzat e ashpra se Basha po tenton të jap vetes statusin e kryetarit të përjetshëm të Partisë Demokratike. Partia me sa duket vijon të mbetet monokratike, kufizimin e mandatit të kryetarit që humb një palë zgjedhje, dy palë zgjedhje, tre palë zgjedhje, pesë palë zgjedhje, 10 palë zgjedhje, një këshill kombëtar i cili të ketë një pavarësi dhe jo të trajtohet siç po trajtohet sot. Tre, është çështja e financave të partisë. Kontrolli mbi financat e partisë është një nga problemet themelore për të gjitha partitë europiane. Me sa duket është një problem serioz edhe për Shqipërinë. Menduam që ishte e vlefshme që organet autonome, si që mund të ishte edhe bordi i kandidaturave, të kishin mundësi zgjedhje jashtë diktatit të personit të vetëm. Jashtë për në reagimin e ti ishë në kryetari Astrid Patozi shkruan se partia personale Bashës po vret shpresën e fundit të demokratve. Ndërsa e vetëmja që u garantuar rikëthimi me ndryshimet statutore, ishë kryetari e kuvendit Jozefina Topalli e quajti të premte në zez ato të mbledhjes të këshillit kombëtar, duke bërë të qartë se nuk ka nevoj për karige. Një nga pikpytjet e mdhatës e premte së shkuar, ishte mungesa e Sali Berishës në këshill. Përse zjodhi të bojkotoj Berisha, qfar pritet nga kuvendit të djeles, dhe a mund të shënoj a i, ndarjen përfundimtare të Patozit, Topallit, Imamit, Rulit e të tjerve nga Partia Demokratike. Ju përshëndesë gjithë dhe nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirë se ardhje në Byro Politike. Mbrëmjen e sotme do të ndalemi, do të flasim mbi atë çfarë po ndodh me Partinë Demokratike. Pas këshillit i cili u mbloth një javë më parë, pati debate të jashtëzakonshme, akuza nga ata që konsiderohen të larguarit e Partisë Demokratike apo kritikët e Lulzim Bashës, pritej në fakt që kuvendi i cili pritej të mblidhet të dielën, pritej fillimisht që të cilte ndoshta afrimin e tyre, me sa duket të pak nga deklaratat e deri tanishme, kjo nuk do të ndodhë, me gjitha të gjithshka mbetet për të parë. Kam një panel tëftuarish prej 4 gazetarës dhe analistës, duke njësur me zonjën me Moza Koqiu, autore politika në ABC News, përshëndetje, mirëserde, Koqiu. Zoti Mark Marku, analist, opinionist i njërë, përshëndetje, mirëserde, zoti Marku. Arion Sulo, kryeredaktori Mapos, përshëndetje, mirë se erdhe. Sulo, Alfred Lela, drejtori politiko.pikal, Lela, përshëndetje, mirë se erdhe. Zoti Marku, çfarë po ndodh në Partinë Demokratike? Si po vepron Lulzim Basha dhe a është ky hapi në fakt për të bërë atë bashkimin e madh që kërkon Berisha prej shumë kohësh? Unë mendoj që s'po ndodh një gjë, përveç se kongresit, në kuptimin që dhe kjo ndoshta është e keqe, por që shoh që është një lloj vazhdimësie rutinë. Normalisht pa prej ashtu këto ngjarje që përdoren prej sherrëve të brendshme të partisë, se janë një ngjarje, po në thelb po ta shikosh si debat, se në fund-fundi kur e shikon në gjithë ato përbërësit e vetë debatin që zhvillohet tek Partia Demokratike, unë nuk shikoj gjë tre. Realisht. Kongresi normalisht do jetë ngjarje, do shikojmë se do shpaloset diçka, do ketë në zhvillim pozitiv, por në thelb nuk them që ka zhvillim. Vetëm ajo që mund thuhet, ndoshta me një analizë politike, që Basha po konsolidon pushtetin brenda partisë, mbas shumë debatesh. Është një konsolidim i shëndetshëm i pushtetit brenda partisë, i Bashës kë? Që, unë do doja që atje, si në gjitha partitë politike shqiptare, të ekziston të karriere politike dhe të gjithë si pas, po themi, meritave, si pas vlerëve që përfaqësojnë, si pas nuancave që përfaqësojnë, të ishin në parti politike dhe mos kishte drejt as kush që të ndërprisë karrierën politike. Problemi është e tradita në partitë politike shqiptare është e tillë, pra që praktikisht nuk ka karrierë politike,
partitë janë të organizuar në mënyrë të tillë që në momentin që nuk jenë varësi dikuj apo nuk të bie mbështetja dikuj, automatikisht humbë edhe peshën parti dhe jashtëkushi. Kështu që unë personalisht do doja një parti me fraksione. Një parti, gjitha partitë të mëdhaja, cili është problemi i partive sot, me çfarë shifet edhe në zhvillimet europiane. Ka hi koha e partive, po themi, solide, unike, që fitojnë mbi 50% votëve. Sot asnjë parti në Evropë nuk ka fituar mbi 50% të votëve. As nuk i fiton. Prej vitesh, për ashtë rase të rallëve urbanin në Hungari e tjerë. Por, që do thotë, që dinamika dhe karakteristika jetës politikë moderne është fragmentarizimi, ashtu si që është fragmentarizimi audiencave, fragmentarizimi i shoqërisë, i grupeve, i ideve, tjerë, pra nuk kemi atë ndarë në bloqet, se kjo duhet parë në kontekst. Bota deri në 90-ën ka qenë ndarë në bloqet në dha, edhe elektorati, dhe idet, dhe grupet e përfaqësimit, në i farë mënyre përfaqësim të dy bloqet dhe ishte mundur që të krijoheshin bloqe të cilat në mënyrë, po themi, një formacion politik, ose me një aleancë, të merrte 50%, mbi 50%. Periudha postmoderne karakterizohet nga fragmentarizmi, në gjitha pikpamjet, në letërsi, në kulturë, në artë, audiencat e medjeve, gjitha janë të fragmentarizuar. Kështu që kjo shkërmoqje pra e bloqeve ka sjellë që ka bërë pa mundur që të kesh partit më dha. Dhe atëherë ka dy mënyra, ose të krijon koalicione me parti të vogla, ose të, po ama, kjo në kupton që brenda një, po themi, bloku politik të zemë të zgjathës, ke dy transformacione që t'jen me një peshë relativisht barabartë, ose dikush më shumë, dikush më pak, po që përsojnë 50%. Ose me fraksione, pra, një parti e madhe që t'marë mbi 30%, mund duket edhe nonsens sot. Mos organizimi fraksionet, dhe nëse kuptoj pëse nuk e kanë pranua të ide në fraksionet, unë e di që është shumë e vështirë që të kesh fraksionet në partijës shqiptare, sepse ti e shikon edhe mënyrën si bëhet lufta në partijën demokratike. Unë, me thënë drejtën, do doja që edhe Patozi, edhe, ku di unë, 2-3 figura të padhe e tjere, tishin sepse kanë përfaqësojnë dhe meritojnë tjenë. Por mënyrën si bëjnë luftën politike, mund duke shumë e personalizuar. Pra, nuk është se kemi mundësi të zgjedhim mes një lulëzim bashkë që po konsolidohet brenda partisë dhe një grupi qoftë edhe minoritar që paraqet një alternativë. Cila është alternativa e opozitarëve të bashkës? Praktikisht nuk është. Edhe PD-ja nuk është se ka në lëvizje në kuptimin bloku që është aty. Kështu që ndosha fraksionet do kishin sill diçka të re në Partinë Demokratike, ndosha mund ta kishin shkërmbaj fare, por do duash një zgjidhje për te kjo ideja e statutit, se këtë po diskutonim. Diskutosh për statutin, mund duket idiotizëm Partisë Shqiptare. Ne kemi kushtetutën dhe nuk e respektojmë, kemi ligjet dhe nuk e respektojmë si shoqëri. Po statuti është një lloj kushtetute së cilës partia. Statutet e partive që sharak as nuk i lexon kush, as nuk i respekton kush, as janë respektuar asnjëherë. Pse përtasin ata të Partisë Demokratike aty? Asnjëherë s'është respektuar statuti. Më o ka pas pushtet Sali Berisha në atë parti, pse s'kan reaguar ato kundër pushtetit të Sali Berishës? Nuk kanë reaguar. Momentin që dhe ky është problemi pse ata nuk kanë koherencë edhe në elektoratin e djathtë dhe në votuesit e PD-s. Sepse reagojnë vetëm kur goditen vetë. E po kjo pastaj është ta heqë të drejtën, drejtën jo, se drejtën për të reaguar kanë gjithë, por legitimitetin ta heqë. Në fakt është kështu këtë shiu, janë reagime pas goditjeve personale, apo janë reagime parimore? Nuk jam plotësisht dhe akord me atë që thot Zoti Marku, sepse mendohi që ky statut, si që tha, duhet të siguron të bashkimin e Partisë Demokratike, dhe në fakt, qëfar u bë që këtyre kritikve... Një statut nuk siguron bashkimin. Dhe ishte kuvendi që do realizon të bashkimin. Statuti është një... Falni, këtë gjë e ka thënë Zoti Basha, nuk po e them unë. Statuti vendos disa rregulla në parti. Po, këtë gjë e ka thënë Zoti Basha. Nuk bën bashkim statuti. Dhe hajde pastaj ta diskutojmë pse ai tha do bëjmë një kuvend dy ditor, dhe pastaj përfundoj në kuvend një ditor, sa ditor. Po më falë që po të ndërpres. Por, se ne nisemi... Po, ne po i referomi që farë është thënë. Kemi një karakteristikë në si shëgjëri. Nisemi nga premisat gabuara. Statuti e sigurën bashkimi. Statuti garanton regula.
Shpresojnë që këto drejta shi nuk janë zbatu, edhe kur janë heqë kundërshtarët. Bisedojmë, po. Edhe kur janë heqë kundërshtarët, edhe kur është heqë Patosi, edhe Topalli e tjere tjere. Por edhe ata, kur kanë qenë në atë parti me atë statut që i favorizonte, kur janë heqë tjere s'kanë reagu. Pra statuti është i mirë duhet kur goditemi ne, statuti është garant për të gjithë. Dhe është në partijë shqiptare, mos kemi iluze, mos më të rrejmë njërë zhëtë. Ju dha besimi që zotrin të hynë edhe të kontribuojnë, nuk ju dha. Apo jo, pam diçka të reflektuar nga kritikat që këshim bërë, nga propozimet që këshim bërë, tek statuti, cila ishte, sepse këshim një sekund, mos shkojmë, lutem të këtë. Thelbi ishte doreqja e kryetarit në rast humbje, ose humbje është të përgjithë. Thelbi kërkesave. A është thelbi natit, po nuk është thelbi projekt politik. Po pra, po, a është thelbi zemrimi, po jo projekt politik. Projekti politik është kur ti afrohesh me një, po themi, ta konsiderojmë statutin kushtetut, me një draft kushtetut, bijem dhe akord që partia është bashkim vullnetar individësh, që zbatojnë njësa regula, nëse duham të diskutem për statutin. Jo, vullnetar më meni që hynë aty si s'ka ma... Bashkim vullnetar, kjo është definicioni. Bashkim vullnetar njërësish që respektojnë njësa regula, dakor? Ama që ta rjetë e këbashkimi vullnetar, ti duhet kesh besim, që ti afroesh një partia. Dhe më thonë, momenti që vendosë ti atashorësh një partijet, du të kesh besim, që aty të gjesh vetën. Dhe aty nuk po e sho, nuk po e sho, nuk po e sho. Janë në parti, nuk janë jashtë. Tani, apo duham të shohim, nëse kjo do ndryshoj diçka. Pra i duhet formalisht, i numra formalisht, apo ti jenë aktiv që diçka të ndryshoj në këtë situatë. Dhe ajo që farë shofu në të pak të në... Në leximin që i kam bërë draft statutit, që do kaloi të dielën në kuvendin kombëtar, është që ka një fuqizim të papar të Lulzim Bashës si kryetar, që mund tjetë gjë e mirë, në kuptimin që deri tani i ka parë kritikët si individ që e kanë penguar, tani ka plotësisht fuqin që të vendosë vetë, dhe natyrisht përpasoj, shpresojmë që pastaj të marrë dhe përgjegjësinë vetë. Nëse doni, pastaj i shohim ku janë pikat që bëhen. Ka arsye reale për mbledhjen e këtij kuvendi apo të këtij kongresi? Janë rregulla që duhen respektuar. Dhe a mblidhet një kuvend thjesht për statutore, apo do duhet të ishte një kuvend zgjedhor? Patjetër, përse bëhet. A pranojmë që në 27 vjet statuti po do të thosë respektuar dhe IPS-s dhe PSD-s apo ku diun? Por ama në 27 vjet asnjëherë nuk ka pas debate si në Partisë Republikane, po ka pasur ndonjëherë kaq debate? Dhe ka pasur ndonjëherë thumë humbje kaq të thellë për vetë të tërë? Statuti s'ka ne, ju jemi në tjera, ne kanë qenë partitë më shumë dhe këto. Ore, a jeni vetë një kongres hapur, një kongres partie? Një kongres partie mbar për statutin, nuk duhet të diskutojmë teknikisht për statutin. Nuk është folur, ti mendon normale mos bëhet analiza në pjesë asnjëherë? Ti mendon se s'është folur se ka pas demokraci apo ka pas autoritarizëm për partinë shqiptare? Unë them, nga Partia Demokratike nuk e kemi dëgjuar kush e ka fajin që humbën zgjedhjet. Kush e ka fajin që njerëzit firuan, domethënë që votuesit e PD-s firuan? E kemi dëgjuar këtë gjë. Kush e ka fajin e ka? Domethënë për të parën e kishte Rama, për të dytën e kishin kritikët. Edhe edhe kjo është premisa ku fillon ndjes marrëdhënia e besimit pastaj. Që faji është që ti të bësh bashkimin. Faji është. Dhe kjo është mendimi im. Është proporcional. Fajtori kryesor është Lulzim Basha në çdo. Po nuk e ka thënë pra. Në çdo humbje që pson një forcë politike, fajtori kryesor është kryetari. Nuk është i vetmi. Pastaj janë strukturat me radhë, është normal. Po, Arion. Jo, pyetja juaj është shumë e vënd, kështu si që erdhen punët, ky është një kuvend i Partisë Demokratike, kuvend i kotë. Unë nuk besoj asë atë që thotë Moza që me statutin e ri Basha fuqizohet. Qështja është që Basha do fuqizohet po të realizon të atë që tha para ca kohës që, ose u përhapë, nuk e tha Basha në të vërtet që këtu ishte një kongres, një kuvend zgjedhor. Që këtu do zgjithë organet e reja, kryesin, këshillin kombëtar. Kjo nuk u bë. Kjo nuk u bë për të mirë të Partisë Demokratike, shumë mirë që nuk u bë, sepse me institucionet, me kuvend të vjetër, do zgjidhesh një institucionet të reja, gjë ishë nonsens. Qështjet tjetër është që nuk është marrë asgjë parasysh thelbësore nga oponentët. Po asë se Basha është forcuar. Pra, kjo është problemi, se nuk ka ndodhur asgjë. Të paktën të merrte një rjedh, jo për keq, të merrte një rjedh që të të kristalizoj një farë qëndrimi dhe një farë rrugë ku do shkohet, qëllimi. Qa pse su morë parasysh nga oponentët? Këtu është problemi Zotit Basha.
sepse për të ardhur pyetjes Marku, nuk po diskutojmë për statutin. Statutin as nuk unë nuk e kam lexuar në kuptimin e imtësisht. Kam vetëm lexim diagonal. Ato që janë propozuar. Jo. Te statuti erdhëm te Partia Demokratike, se për opinionin e Marku ka drejt, nuk përtypet lehtë. Erdhëm sepse mbas krizës së zgjedhjeve, të gjitha palët, përfshirë zotin Basha, zotin Berisha dhe zotin dhe oponentët e tij në Partinë Demokratike, ranë dakord që ta zgjidhim me statut garën në Partinë Demokratike. Këtu ishte problemi. Në fakt, këto ndryshime si kaq vlen statuti, kaq vlen statuti, se respektohet, se nuk respektohet, pastaj diskutojmë. Garën në Partinë Demokratike. Sa kanë pasur ato ndryshimet, edhe garën për zgjedhjet dhe platformat këtu konsistojnë. Ora, një sekondë, edhe para ka qenë garantuar me garën. Dakor, sigurisht që nuk kemi vitin zero, nuk kemi vitin zero. Nuk respektuar statutin. Marë, përfshim dhe fraksionet që thatë ju, përfshim fraksionet, ishte një mendim që të futeshin statut. Ja pra një gjë që mund të ishte... Ka që mendim, sepse Zoti Basha ka thënë vetë, sa t'jemë në kryet PD-s, nuk do këtë... E ka thënë, për mua është debatin mbyllur, ka që një oponentve, po ja them Marku si shembull që të them që zgjidhja statutore u bë vetë nga Partia Demokratike, nuk doli njëri të thotë. Thanë që do mblidhemi në kuvendin mbas 6 muajve, para zgjedhjeve ose pas zgjedhjeve brenda partisë dhe do ta zgjidhim këtë gjë bashkimin e grupeve që kemi, do ta zgjidhim me rregullat tona. Për kryesisht për garën brenda partisë. Për të lënë hapësira. Për të lënë hapësira këto. Por e lëm këtë politikisht ç'a ndodh. Ashtu si qeveria duhet të jetë disa hapa para ndaj propozimeve, ndaj opozitës, të jetë tolerante, ta marrë ajo iniciativën në një situatë delikate. Dhe në këtë rast ishte Zoti Basha ai që duhet të tregohej më aktiv dhe duhet të shtrinte ai dorën për të bërë atë që i duhet sot PD-s dhe që ka thënë vetë. Bashkim, hapje, ringritje. Këtu është problemi. Okej, e përdori Basha thirrjen e këtij kuvendi pikërisht për të ulur zërat dhe për të thënë që okej, unë po e bëj këtë, Berisha e ka kërkuar bashkimin, rikthimin e figurave për të ulur oponencën e të larguar në këtë moment. Kjo është problemi. Kjo edhe kështu mund ta shikosh. Që u fitua edhe një vit kohë ose u humb një vit kohë, Basha fitoi, thonë se një vit kohë për të shtyr, si të themi, gjendjen pezull të Partisë Demokratike. Dhe fala, di çfarë po ndodh aty praktikisht? Jo, ideja se ka shumë rëndësi ajo roli liderit aty në Partinë Demokratike. Mendoj aty ka ndodh kjo dhe për mua ka qenë një nga problemet e Partisë Demokratike. Atë duke qenë një parti e tipit lider me ndikim shumë fort të Berishës, jam sot njohi një lider dhe kanë qenë të gjithë aksesor politik të liderit. Momentin që Berisha zgjedh dhe ja kalon fronin dikujt tjetër, të gjithë ata nuk pranojnë më autoritetin e dhe 4 vjet ka ndodhur kjo në Partinë Demokratike, tash ta pranojmë ne se jemi ne sa fshihet memoria. Unë vetë në 10-ra emisione televizive kam thënë pse nuk merr përgjegjësi Lulzim Basha. Nuk mund të jetë një parti me dy kryetar, ku njëri është kryetar, politikën e bën dikush tjetër, peshën e ka dikush tjetër. Dhe i kemi kërku që të bëhet, që të marrë përgjegjësi. Ka ndryshuar kjo lloj balance në fakt? Nuk e di sepse ajo është edhe pa ndikimi është i dukshëm i padukshëm, po unë po them që është nonsens se ne ti themi pse ti po merr partinë kontroll sot, sepse ja kemi kërku dhe unë mendoj që problemi kundërshtar për hiç padrejësive që u është bërë, se janë përzën në mënyrë flagrante nga Partia Demokratike, është mënyra si i ka larguar ata, ka qenë krit antistatuore etj, po ashtu janë larguar gjithë aty. Kështu që për këtë them që ata mos habiten e shumë se u kanë dhënë të tjerëve para tyre ajo punë. Dhe s'kan në reagu fare, se kanë mbrojë parimet në atë moment, kur janë reagu, një sekund. Berisha i rikashkoj prapë. Dhe problemi është, të gjithë ta që kanë qenë, po themi, të përcaktuar në Partinë Demokratike në funksion të liderit, nuk kanë pranu Bashën nërët natyrshme, sepse është të esensi dinamika jetës politike. Do më thënë, ti si ne, pse ti e more partinë. Dhe 4 vjetë ka vazhdu kjo dhe ata praktikisht nuk i kanë njohë autoritetin. Në fushat, ata i dolin kundër në pikun e fushat. Pra, në këtë sens, unë them që kjo që ndodhë, unë du që ta marra Basha të, po themi, ta ketë pushtet në rajnë. Kjo që aj po merë Partinë Demokratike, mund duket e mirë, për kushtet ku janë partitë shqiptarës, që pra ideja ta marre pushtetit, ta ketë Partinë Demokratike, që ne të kemi mundësi, ne, do më nësë janë Partinë Demokratike, po opinioni, elektorati, strukturat, ti thonë, mbaj përgjësi, ti po nga drejton të ashtë. Sepse
deri në momentin kur ai se kishte partinë në kontroll dhe nuk kishte shumë pak ndikim aty në parti, partinë që drejtonte vetë ai kishte pak ndikim. Pse duhet do s'mund t'ia kërkosh edhe përgjegjësinë. Në këtë moment Leqa thonë ata jo, dorheqe, Budolliq, asnjë parti nuk sankcionon dorheqen, dorheqe është një akt që vjen... Një akt moral. Një akt, jo, është akt politikaj, dorheqe në momentin që humti do japësh dorheqe në qoftë edhe në formale. Ju mendoni se në qoftë se Basha hum zgjedhjet lokale, hum edhe zgjedhjet e përgjithshme. Edhe pa që në statut, edhe pa që në statut, do jetë kërë, po është sharak, a mund të rije edhe 100 vjetë, po do i bëtë partia, si partia Gjinushi me 2% dhe partia që janë të partit... Ok, Lela, t'lutem, Basha që erdi si një figurë ndryshe, me moderuar, me një politikë bërje ndryshe, me një mënyrë ndryshe leadershipi, do duhe realisht të vepronte ndryshe në këtë rast, flasit mom kundrejt kritikve? Basha ka vepruar ndryshe në fakt dhe unë kam filluar të dyshoj të virtytet e demokracisë dhe të hapjes, sepse Basha ushtroi hapje dhe demokraci për 4 vjetë dhe me sa duket pas ka bërë gabim. Se? U abuzua? U bë kryesia Partisë Demokratike, u bë si asnjë herë më parë me 57 antarë. U zgjerua Partia Demokratike me departamente, sekretariate, me këtë dhe atë, u bë një lloj organike, politike, ekzekutive, formale, informale, e fryrë. Çka çoi gjithse cilin prej këtyre, shtoi edhe një 60-70 mutues rreth e përqark partisë, shtoi edhe një 60-70 tjerë në grupin parlamentar, e çoi në inflacion numrin atyre që e morën çdo lloj pushteti formal ose informal në parti si një lloj bexhe pasi për të bërë kartë, për të bërë deputet. Basha u tregua vazhdimisht më i butë se sa duhej. Dhe mori kthesë në momentin e fundit. Po, se këtë bëri. Në rregull pra. Më lëtë shkoj deri aty. Ma di edhe në fund, edhe nëse do të anisim nga fundi, une konsideroj si akt butësie edhe pranimin, sepse po ta, nëse i kthehemi dhe lexojmë vëmendjen atë që ka ndodhur, ne kemi këtë statut si presion të kritizerve të Bashës për të bërë një statut, apo jo? Është kështu apo jo? Ka qenë se po pra, për të cilin statut, se statuti bën bashkimin, se statuti do bëjmë namin, ndërkohë që janë të njëjtat personazhe, dhe këtu jam dakord me Markun, që kanë qenë në të njëjtën parti, me të njëjtin statut, ku nuk është në fakt respektuar në njëherë, ku janë flakur, hedhur, përzirë. Mund t'jenë respektuar individët dhe drejtat e tyre brënda partisë të bazë karierës? Gjithmonë, disa janë më të barabartë se disa tjerë është. Ka pas dhe barazit tila, që disa janë më të barabartë se tjërët. Pra, kjo gjëja, dokumenti që ne kemi sot, që ka Partia Demokratike për të konsumuar të dielën, është në fakt vullneti i pakicës. Dhe këtu ka demokraci, më duket mua. Apo jo? Vullneti pakicës është statuti i ri që e përvecoj Partia Demokratike. Në rrasë se do mërë shumë parasysh kërkesat. Kërkesat ose platformat e paraqitura për këtëra? Janë marë për përshmarë. Ore, tani, Arion, ti the se kam ledzuar, edhe... Nuk mund të thuash se kam ledzuar, tani të themun se ku janë. Do t'i dish. Po s'pun thuash se kam ledzuar dhe nuk janë. Unë thash, nuk e kam ledzuar, po për është tani... Unë dip tani dhe politikisht... Në regu të në mbarë, vetëm një sekundë. Po nuk mund të... Grup statuti, projekt statuti që do kaloi në kongresin, kuvendin e të djeles, është në masën më të madhe, është në 90% të tij është produkt i grupit punës të Partisë Demokratike Zyrtare. Të gjithë grupit punës aty. Ti e di sa i grup punë ka pas... Qa pakit se po më thua? Nuk ka pas përfajsues grupi punës... Gjendë Malko. Nga Gjendë Zero. Gjendë Malko. Gjendë Malko. Do ishte mirë, tha, ti ishin... Nuk jam informuar. Nuk jam informuar. Do ishte mirë, tha, që ti ishin pranuar propozimet, si shë i hapi. Jo, edhe për shumë e ka, nuk jam informuar. Tani, është faj ati që ofron, apo ati që nuk e pranon ofertën? E kujtë është? Ore, u votuan e këshilë, no? Zotri, ju ofrua dy përfajsuesve, Arion, janë të paktën 6-7 pika, që janë pëthuese thelbësore, që janë të pranuara nga statuti paralel, i ofruar grupi punës me këtë meret, kur ngrihet.
Shikotani, nëse do diskutojmë 6-7 pika, mua s'intereson fare 6-7 pika. Unë di qëllimin politik të kryetarit dhe të rrymës alternative oponentëve të tij. Ribashkim, ringritje, hapje dhe fuqizim me Partisë Demokratike. Ka kjo zgjen me një dy nene të pa. Qëllimi artikuluar po thua. Po sigurisht. Po praktikisht? Po sigurisht jam ne me të flasim për qëllimin e tij dhe si e ka realizuar ai qëllimin. Jo të merremi tani. Ai mbledh mbledhjen e Këshillit. Këshilli mund ta rrezojë atë me 3/5 e votave. Këto nuk janë për të diskutuar ne. Po mendoj që lufta për statutin, me sa kuptoj unë, që është po them është luftë idiote pa kuptim. Është luftë e Luzimbashës për të pas kontrollin mbi Partinë Demokratike dhe luftën një grupi oponent për të marrë kontrollin mbi Partinë Demokratike. Dhe ata ashtu sikurse ai përmes statutit forcon rolin e vet, ata përmes statutit duan që përmes statutit kanë kërkuar që të heqin Luzimbashën. Dhe aty problemi nuk është çështja e statutit. S'ka rrugë tjetër. Problemi është çështja e raporti forcash. Dhe me sa kuptojun, tashi raporti i forcave aty, sepse është në favor të Bashës. Sigurisht. Dhe ka dy rrugë për grupe politike që kanë pretendime, ose të bëjnë një kompromis. Normalisht Basha do duhej si kryetari, sepse atëherë a shndrohet kuvendi të dielës në një kuvend fiktiv? Më është një kuvend, unë si kuptoj. Bazuar në raportin e forcave. Në gjykimin tim e di cilat janë sfidat e PD-s, e statutit, çfarë statuti, njëri bën 100 statute caktoi ti bëj nesër në 10 vendi detyrë. Do duhet që kuvendi të merrte parasysh dhe kërkesën e imamit për shkakun për një analizë të zgjedhjeve të kaluara që nuk u pranuan. Patjetër që duhet bërë analiza, por e di ku është problemi edhe i imamit. Problemi i imamit se imami mendon për Partinë Demokratike sikur s'është në Partinë Demokratike. Të drejtë kam ta them unë që të bëhet analiza, kam thënë qysh mbas zgjedhjeve dhe Fredi, Arioni, Moza, të tjerë, ku diun. Por nuk mund ta pa e vet, ai nën shtrat analizës. Ka qenë ministër... Për të gjithë ai? Një sekond. Ka qenë ministër 8 vjetë. Ka qenë... Se, po kjo është problemi pra, se ata gjithë gjykojnë për inatet e veta. Në kuptimin, është e Keqbasha dhe sepse nuk përfil mu, por nuk e gjykojnë Bashën raport me atë, me misionin që ka opozita. Cila mendojnë që është sfida që a vlenë me diskutu? Dy për mu janë problemet. Si pas me, ajo. E para, në opinion, ekziston një munges besimi që Partia Demokratike e mund në ramën në zgjedhje. Pik. Kjo është që vjen si rezultati? Që është e besimi, pra që është shumë i rëndësishëm. Dhe kjo jo vetëm për fajin e dhe kjo jo vetëm dhe kjo jo vetëm për fajin e Bashës. Krijon besim. Kjo vetëm për fajin e Bashës, për fajin të një zhgënjimi total nga politika për shkak gjitha gabimeve që ka pas PD nga 90 akteje kështu me radhë. E dyta. Problemi është ekziston një mungesë besimi tek qytetarët, se ne flasim për qytetar, për vota, për programe. Ka një mungesë besimi që edhe po të fitoj, sepse ekziston ideja që Rama do bjerë vetë kështu si po qeverisë, se është një ngrehin, po do bjerë, se një njeri që është i kap nga gjitha... Po, po kap 5 vjetë në pushtet, po ka që rrinë edhe 10, po ama kur bjen rënë, sa më gjatë rrinë kotë, aqë më rënë bjen. Po këta s'po kuptojnë të. Në qëse e qënë ekonominë zero, në qëse i bën gjitha budalliqet që e mundshme. Po do biesh, më do biesh, do biesh, është iluzion. Nuk ke ku të shkosh. Pikrisht, pa pyetja është. Përveç se po të vendosësh diktaturën, diktaturën se vendos dot, do bjerë Rama. Dakor, po është normale që një opozitë të presë të bjerë qeveria vet? Nëse Rama nuk korrigjon, nuk ndryshon, nuk bën disa lëvizje, pa diskutim që bie dhe shumë shpejt. Është po falimenton ekonomia, kuptoni ju? Pse po rritën taksat? Rritën taksat se po falimenton ekonomia. S'ke ekonomi. Dhe me çfarë do i mbajë njerëzit, me çfarë do mbajë buxhetin, me çfarë do mbajë bankat, me çfarë. Pra është logjik e pasër të merr taksa gjithandaj ditë për ditë, pse se ka falimentuar ekonomia, shumë e thjeshtë. Pra prej ekonomisë ka radhë dhe komunizmi. Ra dhe edhe komunizmi në Shqipëri, edhe bashkimi sovjetik. Jo s'po zbi ka ra. Atëherë për çfarë vlen opozita në rast se vetë gjithmonë e dyta një sekond. E dyta, problemi i dytë mendoj i rëndësishëm që ka opozita tash është edhe sikur të fitoj në mënyrë aksidentale, siç fitojnë këto opozitat, nuk jep garanci që do qeveris mirë, do përballet me problemet që ka vendi. Këto dy probleme duhet Basha me kundërshtar, pa kundërshtar, me këto do përballet në zgjedhje, me këto do përballet para shqiptarëve, me këto do përballet shumë shpejt. Pra nëse Partia Demokratike nuk diskuton për këto gjëra, gjitha diskutimet e tjera janë kot. Të jetë
Napoleon Bonaparte ta sjellësh në atë formë si janë konsoliduar, janë kristalizuar partitë shqiptare dhe me këtë mentalitet qeverisë dhe me këtë probleme që ka Shqipëria dështon. Okej. Një hapësirë publicitare dhe rikthehemi. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, vjojmë të mbetemi në të njëjtin diskutim në fakt, atë çfarë po ndodh me Partinë Demokratike, përse do të vlej kuvendi i së dielës. Koçiu, reagimi i Jozefina Topallit pas asaj që u konsiderua ndryshimi vetëm dhe drejta për të rikthyer në Partinë Demokratike, si e ke lexuar? Qoftë vendimin me ndryshimin e statutit? Vendimi është thjesht një rikthim i statutit të 2005-s. Në 2005-n ka qenë që antarët e Këshillit Kombëtar ishin përveç ish presidentëve, ish kryeministrave, kanë qenë ish parlamentarët dhe ish kryetarët e Partisë Demokratike. Në vitet më pas kjo ishte, nuk ishte më, nuk figuronte dhe u rikthye në 2014. Për mua është një detaj që nuk ka pse të lidhet me emrin, sepse ka të bëjë thjesht me funksionimin, me respektimin e funksionarëve të Partisë Demokratike. Pra njerëzit që i ke pasur të zgjedhur është normal që ti t'i kesh. Që ti kesh. Dhe natyrisht që është edhe shtesa aty që ka ekzistuar gjithmonë në çdo statut që janë le të themi antar aktiv në kohën kur bëhet kuvendi kombëtar, se është edhe kjo shtesë. Pra jo çdo ish president, jo çdo ish kryetar i Partisë Demokratike, jo çdo ish kryeministër, jo çdo ish kryetar kuvendi. Kjo është e specifikuar dhe mua më duket korrekt, nuk më duket diçka që duhet të parë me reagimin e Topallit. Reagimi i Topallit, propozimi erdhi në fakt jo nga Basha. Do tha nuk ishte Bashës që i shkoj mendja për ta përfshirë Topallin aty. Propozimi ishte i Edit Harxhit, thjesht për të vënë diçka që mungonte. A është një mënyrë kjo për ta thirrur Topallin? Se jo. I Bislim Ahmed. Duhet lexuar edhe këtu. Përshen rregull me kronikën. Propozimi ka qenë i Bislim Ahmed. Po flas nuk erdhi nga Basha, kjo është ideja. Do thënë ka ardhur nga kritikët. A është një mënyrë kjo për ta thirrur? Po. A mjafton? Them jo. Kështu që... Në fakt, Lela, mund të shërbente në fakt kjo thirrja për rikthimin e Topallit, një lloj afrimi për një pjesë të fraksioneve, po të kemi parasysh se në fakt Patozi, Topalli, nuk është se janë bashkë në këtë kundërshtim ndaj bashkës. Nuk janë, dhe kjo shpjegon edhe mungesën e projektit, e një projekti politik. Qoftë edhe nëse ka një ndërmendje për të bërë një formacion në vete, qoftë edhe për të paraqitur një dokument si projekt politik. Pra edhe ata që janë kundër Bashës, duket sikur janë kundër PD-s, sepse nuk janë bashkë. Pra nuk i paraqiten Bashës si alternativë, po paraqiten si gjuajtës më vete, se cili në territorin e vetë, se cili në mënyrën e vetë, se cili për shqetësimin, apo idenë, apo po themi ideologjinë, nëse duam ta bëjmë dhe më të madhe këtë. Shiko, ka një, unë e kuptoj përpjekjen për ta anashkaluar statutin dhe për të thënë që është një gjë që s'vlen, nuk ka hyrë kur në punë. Hajtë të diskutojmë për statutin. Jo, nuk duat them 2-3 gjëra shpejt. Shiko, statuti është aty dhe nuk e ka fajn statuti kura është i mirë i keqë. Fajnë e ka njerëzit, a e përdorin. Pra nuk është fajnë statutit, pse Partia Demokratike ose Partia Socialiste, në këtë rast Partia Demokratike, nuk do tjetë e zonja dhe hapur dhe ta përdorë kushtetutën e brëndshme kur duhet dhe si duhet. Sepse statutin në fakt nuk e shkruan aq shumë sa thuhet kontrollin e kryetarit. Ka një mocion mosbesimi që Këshilli Kombëtar mund ta bëjë. Gjysma e Këshillit Kombëtar. 15%, kjo është e re, 15% e Këshillit, duhen vetëm firmat e 15% të Këshillit për të paraqitur kandidatura alternative me ato të kryetarit. Kryetarët e grupë seksioneve poshtë zgjidhen jo nga kryetari, por zgjidhen me parimin një antar një vot, pra zgjidhen njerëzit poshtë. Këto janë elemente që e lejojnë edhe kuvendin dhe këshillin të jetë jashtë kontrollit të kryetarit. Edhe mocioni mosbesimit dhe kandidatura alternative. Nëse duan njerëzit ta përdorin statutin, si mjetë demokratik aty është. Pastaj, nëse janë të pazotët, nuk është fajtë, dhe më thënë, diskutimi nuk është tek sa i mirë, sa i kesh është statuti. Si duan të silen njerëzit me të edhe, a ka kapacitetin partia që të lëviz së brendshmi. Sula, ka një arsye se përse ata që ne i konsiderojmë kritikët e Lulzim Bashës nuk janë bashkë?
në gjykimin tënd. Po, ka... Përselin, kjo është tani më shumë si psikologi politike, sa politike, është... Jo, po të kesh parasysht, lutem, po të kesh parasysht qëndrime që kanë bajtur, ka diferencë në qëndrime? Po, i bashkon kjo, kundështia ndaj bashës që thjesht mund të kategorizohet në atë që tha Marku, që ata asnjëherë nuk kanë pasur ndonjë marrëdhënie mbështetëse me zotin Basha prej 2005-s, prej ardhjes tij në Partinë Demokratike. Ana njerëzore, duke qenë përpara atje që prej 97-90-cas, po vjen i riu, po vjen outsideri dhe po ngjit më shpejt se ne po na parakalon. Dy, ata kanë mungesë lideri dhe ky është problemi. Kanë mungesë rivali me zotin Basha. Duke mos qenë, për shembull, grupet janë zoti Patozi, zoti Imamin vete, zoti zonja Topalli, që është më vete. Mm-hmm. Nuk ka një... Po thua që Patozi, Topalli, Imami, se cili ka ato synimin e vetë, për që nuk pranojnë dot njësi të barabartë midis tyre. Nuk duan Bashën, por duan asnjëri tjetrin. Po të spikaste një personalitet, rival nga ata, atëherë do të ishte më thjeshtë. Nuk ka rivalje si kur di cili është. Ktu është problemi. E di cili është problemi i tyre, mendoj unë. Problemi, s'kan problem ata, problemin e ka PD-ja që i ka largu, që t'jemi qartë. Unë mendoj që asë Zojën Topalli, asë Astel Patozin, asë Ridvan Bodën, asë Majlinda Bregun, nuk duhet të lieshin jashtë. Nuk duhet të lieshin jashtë. Asë disa tjerë që janë pak më të sfumuar, po ku diun, Nikli Cara, ku diun, janë një kategori që nuk kishe pse t'i hishin. Të kanë qënë pjesë e skalionit parë. Po, por unë mendoj që problemi tyre pra për tek saj, përndër kjo është problemi PD, se i largonë edhe, sepse PD nuk ishë një partije vjetër, pra nuk ishë, ata ishin me një përvoj politike, por nuk ishë në të vjetër pra në politikë, në kuptimin që vjen një moment edhe do ikisht se... Ata ishin në mesin e karrierës, në kuptimin politikë. Është tjetër që këtu karriera politike fillon si karriera futbolistave, që e sportistave, 16 vjeç. Po, në një, po themi, konfiguracion politik normal, ata ishin një brez se nuk ishin pse t'iknin, normalisht një pjesë edhe duhet t'iknin. Basha nuk e kishte problemin, nuk ishte lideri vjetër dhe nuk ishte pse t'bënte spastrime në kuptimin që t'thoshe poqirohem nga... sepse nuk kishte kompleks, ishte një outsider që kishte ardhur aty, që ishte integru mirë, që etj. Kështu që një grup prej atyre, disa prej atyre, patjetër që duhet ishin PD, sepse do ishin vlerë shtuar dhe përfaqësojnë diçka. Problemi është ata, se prapë, kam përshtypjen që gabojmë, ata nuk janë as një grup, as disa grupe, janë disa individ. Astrit Patozi, cili është grupi Astrit Patozi? Dhe Astrit i vetë. Ka dhe zotin Bode se kanë bërë bashkë platformën për igritin e partijës. Ja, dy vetë, po dy vetë zë bënë një grupë. Që e kanë dorëzuar, flasë, Shiko, në këto të komunikimit të organizativit, që të bësh një grupë, duhet jesh më të e përse tre. Jemi në komunikim në dërë personal, kur jemi dy. Me gjitha të salat e tyre të takimeve, nuk ishin keqë. Për të kryu një, për të aqu një grupë, edhe një grupë atyre që bisedon në një salë, për të aqu grupë duhet më shumë tre dhe më shumë se tre. Pra, nuk janë asë një grupë, të gjithë bashkë do bëni një grupë. Këshu janë individ, Erbeni Mami me Edin Kullurin. Dhe me thonë, pra nuk e kanë këta fajin për atë rjedin e votave. Po, mi më kanë... Po, ka ditarë se ka Fabian Topolla i... Kanë fuqinë ka Voskallia. Kur përfajson, se ti thu pëse s'kam apsirë. Ti thu pëse s'kam apsirë grupe. Nuk janë grupe. As nuk janë as një grupë. Nëse nuk janë dhe nuk kanë fuqi, atëherë ata s'kanë pasur ndikim në 2017. Nuk janë as grupë, bashkë do bënë një grupë. Ashtu si që ata nuk janë grupë, janë individ ose nga 2-3 miqë që rrinë në kafe njërë me tjetë. Pra, problemi atyre është nuk shfaqen si një grupë i konsiduar, si 2-3 grupe të cilët të konkurojnë me platforma tjere. Pra, ideja bashkë nuk vlenë, mund të themi gjithë ditën dhe ne, për nuk është argument për të larguar nga politika. Ta e kam dorëzuar një platformë, po me sa duke nuk quen grupë. Pa në fletin politike, kam ledzu me kujdesa të që kam shumë. Nuk është platformë politike. Të ju përmend vetëm dy raste, me që unë e thash në fillim dhe ju s'po e rimerni, që është jene forcimit rolit kryetarit Partisë Demokratike. Përveç pjesës dorëheqjes që është, jam dakord me ju, mund të shifet, dhe më thanë, ose si akt moral politik, si shtot Marko, ose detyrim statutor është i diskutushëm, për pasoj, le themi, nuk javim do të pikën.
Ka një moment, ka një moment. 2005-ën ju e mban mend që në 2005-ën fushatën elektorale Zoti Berisha vinë mbas humbjes 2001-shit. Super zgjedhje të kontestuara, me probleme. Edhe në 2003-shin, po zgjedhjet lokale nuk hynë ajsa, nuk konsiderohen. Dhe Zoti Nano, gazetari, ka thënë që 2001-shit ishin zgjedhjet më të këqija, më deformuara, kështu që. Po në 2005-ën. Ishte normale që. Se 97-a nuk ka çfarë. Berisha do justifikonte mos dorëheqjen, është krejt normale. Por në 2005-ën ka qenë Zoti Nano te Klani, Mustafaj, dhe ka pyetur 7 herë, do japësh dorëheqjen? Do japësh dorëheqjen nëse unë? E Zoti Berisha tha po. Qoftë se unë bazë, do jam dorëheq. Në kur, në 2001-shin po flasim? 2005-ën. 2005-ën. Nuk humbi, nuk dha dorëheqjen. Po jo, po them, po mbështesa të idenë Marko, që asnjë kryetar nuk ri, po humbi dy palizje. Përderi sa ja ka njohë të drejtën Berishës se për 8 vjetë provoj shansin e vetë politik në për disa zjerë. Precedenti, kjo është precedenti. Pse duen, sepse unë personalisht nuk kam shumë besim të Bashë, pra që të them që presën e gjëtë madhe, sepse me disa shenja, unë jam pak hezituës në raport për të. Por, të shi, 4 vjetë e s'ka qenë kryetari për dosë. Sepse ka qenë me gjithë, me një parti... Për shkak të kujtë. Me një parti... Këtu fillojmë, këtu fillojmë diskutim. Për shkak partijës demokratike që dhe për shkak... Këtu kam shkuar rolin e Berishës. Berishës, pra. Për 4 vjetë ka qenë është disutu, është Basha, s'është Basha. Gjithë grupin politik aty e ka pas të caktuar nga tjerë, si ka njohë pushtetin, vetë edhe për definitë. Pra, ideja, falj, një sekundë. Të shi, pse duon, do në ideja ime është që jepi përgjësi tjetët, jepi pushtet, provojën pushtet, dhe pas taj kërkoj të drejten, ketë drejti kërkosh përgjësin për humbjen. Por në qose ti si jep, nuk i kryon asë një hapsirë. Unë mendoj që në historinë e kryetarëve të partive në Shqipëri, ka qenë në gjithë historinë e politikë shqiptare, ka qenë kryetari me më pak pushtet. Për arsye që të shqidim. Pra ideja ime, gjithë ne ja kemi njohë Berishës të drejten për të vazhdu 8 vjetë luftën dhe risat vjetën pushtet. Pra 8 vjetë. Ja kemi njohë të drejten në Ramës. Nuk kemi thënë pse humbi, nuk da... Pse që nga problem që ajë në momentin që ajë merë për sipër ose thotë që jam kryetari partijës demokratike, ne të mëse testojmë 2 zgjedhje. Dhe t'i themi na përcaktoti ne, sepse shkruje dorëheqjen, ajo është shkruje dorëheqjen tavolinave që e kërkon ati. Ne bashkëpunojmë me ty, bashkëpunojmë me ty që ti të nënshkruash dorëheqjen tavolinave. Duke ditur se ti dhe pasurisht ti do t'ikësh dhe ne do punojmë madje që dhe t'ikësh. Dhe ka një rrezik që unë ndoshta në rast se parti tjera nuk është normal, por edhe në parti tjera ndodh në Europë, duke ditë të... Rivalet brënda... Rivalet, gjithë ato njerëzit aty të punojnë që të punojnë për humbjen, që ta të punësoj. Ashtë jo produktive nga pikojnë politikë. A politikë dhe jo produktive. Berisha, mungesa në mbledhin e këshillit kombëtar, si lexohet? Eklektike, shenje pa, du me thënë, kjo përndodhë prej 4 vjetës, prej 5 vjetës, prej 2013. Ne lexojmë shenjat e Berishës, njerë pro Bashës, njerë kundër Bashës, njerë pro sfidantëve dhe oponentëve. Kjo është e papranueshme. Ajo pak a shumë i vi logjikës së Markut. Bashën nuk është lënë të qeverisë Partinë Demokratike. Nuk ka një Bashë në fuqitë e vetë, në kapacitetin e vetë. Do të thotë kjo që Berisha viti imponohet edhe duke qëndruar i tërheqër? Po është figura e ti, është kryetari historikë. Dhe në shumë demokratë rinë me kokën në redë duke thënë që si e di Berisha këtët minimumi, politikisht, Zoti Berisha duhet të shprehej për këtë kuvend statutor. Mira për keqë. Dhe Pesha, fjale e ti, do të lëviz të peshore. Fakti që nuk shkon, në njëzim tani që është kundër Bashës kjo gjë, po është me oponentet, jo. Unë kam mendimin tim që a ishme Zotin Basha. Dhe mirë bënë, po hje e ti shumë e madhe së pojla Zotin Basha të qeverisë Partinë Demokratike dhe opozitën. Kështë problem? Se oponentët po e po rinë dhe presin nga do anoj Zotin Berisha. Por kresoria është që nuk po qartësohet situata. Që është ajo që thotë marë, po që të marë i përgjësit, të marë i fuqit e ti, mirë apo kej Zotin Basha, besoj për mirë, sepse a ishë i pari i interesuar për rezultatin dhe për fatin e ti politike, pasaj të forcës e të vëndit, dhe të shikohet. Astrid Vatos është i vetmi që inicioj kryimin e një partije të re brenda së djathës. Lela, beson se do të ndodhë pas kuvendit të së djeljës? Do të zyrtarizohet, do më thëmë?
Edhe kjo të ta bëj pyetjen ndryshe. Vjet Trau përfundimisht pas kuvendit të së dielës për të larguarit? Nuk, shiko, tani, a është mirë që të ketë një skizëm, qoftë nga një grup individësh që duan të ecin në një rrugë të ndryshme, po të më pyes është ndoshta kjo është edhe kjo është një lloj alternative që i bën mirë mos ta shohim ndarjen si fundin e botës dhe mos bijem në poza melankolie dhe trishtime, themi që aman të mos të ndahen, vetëm ata të jenë bashkë. Po, edhe nëse rruga politike e Zotit Patosi hapet në një drejtim tjetër, gjithmonë brenda së djathës, kjo jep mundësi edhe disa tensioneve, një pjesë të tensioneve të Partinë Demokratike vetë, zyrtare, ajo që është tani, të shfryhen, po i jep mundësinë edhe Zotit Patosi dhe besnikëve të tij që të prodhojnë politikë më vete, dhe pastaj nesër, pas zgjedhjeve, ja ku e kanë... Pastaj të kthehen? Jo, patjetër. Si? Po të kthehen në formën e, nëse ata mundin të mbledhin një mas kritike votash, të cilën pretendojnë se e kanë, le të kthehen me ato aksione dhe të bëjnë, po themi, aleancë, sepse nëse Partia Demokratike bën aleancë me Lëvizjen Socialiste për Integrim, mund ta bëjë edhe me partinë Astrit Patosit, apo jo? Nëse ajo ka se që të ofroj në këta aleancë. Pra, duhet të them që është një shteg ku ndahen rrugët dhe mund të provoj shumë gjëra. Mund të provohet Zoti Basha më vete, mund të provohet Zoti Patozi më vete, e të tjera, ata që duhet të bashkohen atij projekti politik, ose të kryojnë projekte të tjera. Unë që farquet pa natyrshme është këtë të ndetërit në prit me pushk në supë, edhe duke pritur që të lëviz aty pari targeti i Bashës dhe për t'i gjuhet, ka shi apo ka diell, Basha dhe t'i bijem. Është për mua është një gjendje skizofrenie në Partinë Demokratike. Shikon statuse, shikon intervista, të gjata, të shkurtra, dhe e gjitha është ta vrasim Bashën, ta largojmë Bashën, nuk bën Basha. Po kjo nuk bën dikush, nuk është mendim alternativ. Është zemrim, është inat, është pa durim, është pa knajsi, janë shumë gjëra, por nuk është zbën Basha, por unë kam këtë projekt dhe kam këtë njëri si alternativ të Zotit Basha për partinë demokratike. Qëfar për bën vetë Basha? Si qëfar për bën? E ke ledzuar njënë në 12 të statutit, zjedhjën e kandidaturave, atë që tha do të aboj antarësia? E ke vënrej që do jetë Basha që doja propozoj kryesis? Po, kandidatët, atëherë, ku është kjo? Edhe një herë. Konsultimi me antarësinë dhe antarësia, kjo është hera e fundit që mund të zgjedh. E para. Ku është pika e statutit, nuk flet për komision. Ka një komision në verifikimi që nuk varet prej ti. Nuk flet për komision, nuk flet për komision. E ka të shkruar. Vetëm 15%. Pas konsultimit me antarësinë, me propozimin e kryetarit, ata shqipar, 15% e firmave të këshillit kombëtar mjaftojnë për të paraqitur kandidatura alternative të kryetarit. Kryetari do Julin, këshilli do Markun. Nuk tha që do t'ja lej këshillit, tha që do t'ja lej antarësis. Dhe kur bëri fushat një muaj, i tha antarësis do t'jeni ju që do i zgjidhni antarët, jo më unë. Po mirë, kryetari... Dhe ju këshilli kombëtar, apo jo? Po mirë, kryetari... Apo ishte sa për... Jo, kryetari që do bëj tani? Do të tunderë në PD? Jo, kryetari duhet bëj... Po u heqë... Po, hoqë dhe kjo, qëfar ndodhë, qëfar bëhë? Ose të patën mos të thotë, aty që zdo të bëjë. Oke, jam në minutat e fundit nga një mbyllin nga se cili, Sulo, qëfar duhet bëjë Basha për të forcuar Partinë Demokratike, për të bërë një opozit të fort, dhe pse jo, për të siguruar pushtetin, sepse këtë synojnë gjithë? Të drejtoj Partinë Demokratike pa hijen e liderit historik, dhe të disa nga figurat që i kanë, që janë oponentë të afrojnë Partinë Demokratike për të bërë hapje dhe bashkime. Atë gjithë tjetër. Zotë Marko. Edhe unë jam bëthe që e parë njëherë duhet të tentoj një kompromis me disa prej figurave që janë largu. Dhe, për më mendoj që duhet ndryshuar njëherë, unë jam pak radikal këshu në qasën dhe vetë partive politike në Shqipëri dhe sistemit politikë. Unë mendoj që duhet në rikonceptuar partit politike, ka ndryshuar shëqëria, ka ndryshuar politika, ka ndryshuar partit politike, ka ndryshuar elektorate, pra nuk mundë që partit politike të vazhdojnë tjetë si atavizmat në ndjetës, gjusëm kryesat sistemit komunist dhe vazhdojnë. Pra duhet rikonceptuar, mendoj,
mënyra të bërit politik, marrëdhënia marrëdhënia partive politike me pushtetin. Por shumë, çfarë bëjmë? Ne themi do bëjmë shtet. Do bëjmë shtet dhe gjithë fushatën e bëjmë për cilë militantët në administratë dhe përsa. Qështu ti i ke vu kasmën shtetit? Pra, do duhet në rikonceptuar dhe për të duhet guxim dhe duhet edhe do t'i ripropozohet vetes një parti politike, do t'i ripropozohet vetën shoqërisë me disa alternativa, duke bërë një analizë reale të gjendjes vendit dhe duke ofruar alternativë, duke gjetur dhe format e duhura dhe personat e duhur, sepse nuk i ka praktikisht as PD-ja as parti politike. Pra, unë mendoj që ta zem nuk arrin kompromisin, por edhe po ta arrije kompromisin nuk fiton Partia Demokratike. Ne themi bashkim. Në qovë se bashkohet me Astrid Patozin, Josefina Topallin, Ridvan Bodën, Narben Imamin, a fiton Partia Demokratike, a vjen pushtet? Mbetet për të parë. Unë personisht mendoj zero mundësi për të në pushtet. Unë përsëris edhe një herë... Më falë, bashkimi tipit mekanik... Nuk funksionon. Së pari Basha duhet të bëj atë që thot edhe njëherë, e përsëris, dhe jo të thot atë që s'do bëj. Së dyti, në qoftë se nuk do e gjej gjuhën me këto figurat që i rrinë, si thot Fredi, me pushkë në supë, etjere, duhet gjej figurat treja, sepse që të fitosh një palë zgjedhje, nuk i fiton dot pa figura dhe pa njerës të cilët frymëzojnë elektoratin. Në 5 vjetë, më thoni ju një figurë, e zgjedhur nga Basha ose e sjell në 2017-ën, e cila bëhet si burim referencia, kjo është një prurë e re, një figurë e re si ato që solli Basha, si ato që solli Berisha në 2005-ën, që ne na shërbej si referim, si frymëzim, po të doni. Pra, nëse nuk arrin ta bëjmë këtë, nuk mundet, nuk ja pranojnë, nuk e dëgjojnë, duhet të sjell një skalion me figura, që nuk po ja shohim kum. Kompromisi, bashkimi, ringritja nga herë janë edhe fjalë të hedhura në eter për të krijuar një gjendje që shumë të kohës për mua është e rreshme, nuk ekziston. Çfarë do të bëj Basha? E para, çfarë është kompromisi? Kompromisi me kë? Kompromisi është bashkëtesë, pra ti duhet të pranosh të jetosh me mua dhe unë me ty, po jo unë dua të pushkatoj dhe ti më do. Me terma të trash dhe të ashpër. Unë e gjetë burimet njërzore, drama e partisë demokratike dhe e partive në Shqipëri dhe e shoqërisë, e burimet njërzore që është edhe qarkullimi elitave, qarkullimi elitës e burimet njërzore. Por drama nuk është vetëm me EPD-së, është dhe e jona, ka pak burime njërzore të sakta, pavarësisht asaj që themi që të fusin dorën, të të thesi i mali shëshurizet, marim të gjenit, ku janë këto gjenit, se po të kishin qenë, do i kishin parë në të gjitha fushat e jetë, dhe do nga kishin shmeritur me gjenit. Nuk është fare. Falenderit Koçiu, falenderit Arjen Sula, Lela, Zoti Mark Marku, falenderit që ishit në byro, kjo ishte byroja për sot, miru pafshim.